muzik, art, krijim, shumë njerëz dhe ushqime tradicionale nga Maqedonia. Kjo ishte atmosfera që mbretroi sot në qarqin e vjetër të Shkupit, për të shtatën herë me radhë në kuadër të festivalit Tingujt e Qarqis. Qarqia e vjetër e Shkupit je hoji nga këngët e vallet e vjetra qytetare në gjuhë ndryshme, orkestrave dhe grupeve folklorike. Organizatoria e këtij manifestimi, drejtoria e Qendrës Informative Kulturore Sermine Purini, tha se Tingujt e Qarqis kanë për qëllim prezantimin e kulturave dhe artit të nacionaliteteve që jetojnë në Shkup dhe më gjërë, si dhe njohjen më mirë dhe afrimin mes tyre. Vizitorët e sotëm të qarqis së vjetër kanë mundësin të vizitojnë në përkaldërmën e qarqis traditat e vjetra të nacionaliteteve që jetojnë në Shkup. Muzikë të vjetër urbane, muzikë të vjetër qytetare, rock bende, hip hope, baletet të ndryshme në përrukë, ku dhe në mbrëmje në Kurshum Lian që organizohet sofra shqiptare tradicionalisht çdo vjet. Kreu i komunës së Çajirit Izet Mexhiti tha se nuk bëhet më fjalë për rigjallërim të qarqisë së vjetër, por për ngjarje dhe evente që ofron ky vend i pakrahasueshëm historik e kulturor. Këtu në qarqi më nuk bisedohet për rigjallje, po qarqi bisedohet çdo javë, çdo 10 ditë ka nga një iniciativë të re, qarqia dinti befason qytetarët. Në këtë mënyrë, pra bashkë me esnafin, nëse dhe mbajmë këtë trend duke ofru për qytetarët vazhdimisht rrisi, nuk dyshoj, as pak nuk dyshoj që qarqia dhe jetë vendi më i frekventuar, jo vetëm në Shkup, po në tërë shtetin e Maqedonisë. Kryetari i qytetit të Shkupit Koce Trajanovski tha se Tingujt e Qarqis duhet të jenë shembull se si duhet të frymojë gjithë shoqëria në vend, pasi aty sot qytetarët mund të kënaqeshin nga manifestime të ndryshme pa dallim kombësie. E nderuar drejtore e Qendres Kulture Informative zonja Sermine Purini. E nderuar kryetar e komunës së Çajirit zoteri Izet Mexhiti. Të nderuar Shkupian, të nderuar të pranishëm. Dobrodošli në otvaranje tonë manifestacije. Miserdot në hapjen e manifestimit Tingujt e Qarqis, i cili dhe këtë vit po mbahet në zemrën e qarqisë së vjetër të Shkupit, në organizimin e Qendrës Informative Kulturore. Tingujt e Qarqis është manifestim me karakteri multimediali, të cilit ka për qëllim të afirmojë dhe ringjall qarqin dhe të japë impuls shtesë për gjallërim kulturor përmes hapjes së portave të artit, kreativitetit dhe zbavitjes. Dita e manifestimeve të shumta do të përmbyllet me evente akoma më atraktive. Në orën 21 në Kurshum Lian shtrohet sofra shqiptare nën orkestrën e Shkëlzen Njetishit dhe Dolit, ku gjithashtu e pranishme do të jetë edhe këngëtarja Miranda Hashani. Nata do të mbyllet me grupin e mirënjohur muzikor shqiptar Fisnikët që vijnë nga Prishtina.